Sipas Karen Thompsonit, studiuese e mitologjisë së vurkulakëve ose vampirëve, ata përfaqësojnë një fantazm që na imponohet nëpërmjet frikës. Ktu e shumë shekuj më parë, në të gjithë botën. Me gjithë distancat e kohës dhe largësitë që ndajnë qytetërimet e ndryshme, historitë e lidhura me vampirët çuditërisht janë shumë të ngjashme. Përshkrimet e shumta lidhur me sulmet vampireske vijnë nga Greqia, nga Kina, ashtu si dhe nga të gjitha vendet slave. Vampiri është produkti i grumbullimit të frikës së errët dhe dëshirave të thella të njerëzit. Ai përfaqëson frikën primitive të njerëzit nga vdekja dhe nga të vdekurit në përgjithësi. Lufta që bën ai për pavdekësi, dëshira për të kontrolluar ambientin që e rrethon, pikpamjet e tij antropomorfe për pjellorinë e tokës, për krijimin e saj, mendimet për botën dhe për vendin e njerëzit në të. Të gjitha këto, me kalimin e kohës, ndikuan dhe na ofruan figurën bashkohore dhe të komplikuar të vampirit. Fakti se vampiri jeton për të vdekjes fizike dhe legjendat e lidhura me origjinën e tij tregojnë për lidhjen shumë të ngushtë me simbolin e gjarprit. Vampiri ka lidhje me legjendat e lashta të pjellorisë dhe përfaqëson lidhjen parsore që ka gjarpri me karakteristikat jetësore të tij, si mënyra të fjeturit, kthimi nga vdekja dhe ripërtëritja nga kontakti me jetën. Të dyja legjendat që bëjnë fjalë për periardhjen e vampirëve janë pothuaj të ngjashme. Legjenda e parë është historia e Lamias, mbretëreshës së bukur të Libis, e cila u dashurua me Zeusin. Për tyre lindi një fëmijë, por Ira, perëndesha e Zilis, ja vodhi fëmijët. Duke vajtuar Lamia, u gjend përpara një shpellë prandetit. Koha po kalonte dhe ajo ligështuar po endej në përerësirën e natës, duke vjedhur e duke ngrohtë fëmijë të porsalindur. Pas kësaj sjellje makabre, preferencat e saj u shtuan dhe ajo filloi të tërhiqte pas vetes meshkujt të rinj, të cilët i vriste ose bënte dashuri me ta derisa u amerte shpirtin duke u pirë gjakun. Megjithse ajo e ruante pamjen e saj të bukur, kishte aftësinë dhe të shëmtohej. Në njërën nga pamjet që njohim, pjesa e poshtë me Lamias paraqitet në formë gjarpri me pend. Vampirët e sotëm femra supozohet se janë me flokë të kuqe, me lëkurë të zbetë dhe me sy të gjelbër si të dragojit me pend. Legjenda e dytë tregon për Lilithin, për bashkëshorten e parë të Adamit. Sipas Biblës, ajo u krijua në të njëjtën kohë me Adamin, nga e njëjta baltë dhe sipas saj ishin të barabartë në gjithçka. Meqense Adami nuk e pranonte dot një barazim me të, ajo e mohoi, nxori krah dhe fluturoi larg tij. Engjëjt ama e zbuluan se kufshije dhe i than pse për shkak të largimit ishte dënuar nga Adami t'i vdisnin gjithë fëmijët e saj. E prengosur thellë, ajo mendoi për vetvrasje. Kohë më vonë, njerëzit kryen një shërbesa fetare për ta mbajtur Lilithin larg nga fëmijët. Fëmijët e porsalindur kalonin në mbrojtjen e engjëjve në mënyrë që të mos prekeshin nga zilia dhe nga zemërimi i Lilithit për fëmijët e saj të humbur. Ajo më vonë mendohet se u bë e dashura e djallit, i cili zakonisht përshkruhet si një gjarpër. Fëmijët që lindën prej tyre jetuan dhe u bën të njohur si demon. Duhet thënë se Lilithi i joshte meshkujt e rinj dhe më pas i vriste. Si Limia, ashtu dhe Lilith, kanë një lidhje të fortë me gjarprin. Në njërën prej përkthimeve të Biblës dhe konkretisht tek Vulgata, përkthimi i emrit Lilith është Lamia. Fjala Lilith gjithashtu do të thotë kukuvajk, zok ky që nxjerr një tingull të trishtueshëm dhe depërtues. Lamia dhe Lilithi, që të dyja i joshnin viktimat e tyre për të çuar det vdekjes, Istar, perëndesha pjellorisë së Mesopotamisë, i vriste të dashurit e saj në të njëjtën mënyrë, por nuk u transformua dot në një demon, ashtu si para arset e saj. Fakt ky që tregon një përplasje fetare në korat e lashta dhe përmbizotërimin e elementit mashkullor, gjatë adhurimit dhe zëvendësimit gradual të perëndeshës me pamjet e saj demoniake. Por në lashtësinë e largët, Lamia dhe Lamos ishin fëmijët e Poseidonit dhe adhuruan si perëndi.
Adhurimi tyre u shua kur ata u rënduan dhe u pën demon, kur erdhi në fuqi Zeusi. Faktori tjetër që ndikoi në krijimin e përfytyrimit të vampirëve është edhe frika e njerëzve primitiv nga vdekja dhe nga gjithçka që lidhet me të. Dëshirat e lidhura me dimensionin e vdekjes janë të shumta, ndërto dhe ata që përcaktojnë lidhjen ndërmjet të vdekurve dhe të gjallëve. Të përbashkëta ose të njëjta janë edhe zakonet lidhur me varrosjen e të vdekurve tek të gjithë popujt evropian. Që shpirti të kalojë në çfarëdo lloj bote astrike pas vdekjes, të vdekurit i duhet bërë një varrim i shenjtë. Trupi të vdekurit e mban shpirtin në tokë derisa pjesa fizike fillon të tretet. Sipas popujve slav, pas vdekjes, shpirti endet në tokë pranë varrit të tij dhe viziton ato vende që i njihte mirë kur ishte gjallë. Pas 40 ditësh, shpirti kthehet përsëri në trupin e tij, që është duke u dekompozuar dhe shkëputet nga dekompozimi për tek ambienti i tij ri astrik. Vampiri natyrisht e gjen trupin e tij të padekompozuar, prandaj nuk ka nevojë të shkojë në botën e të vdekurve. Ishte zakonisht detyrë njerëzve që nëse do të gjenin një kufom, ta varrosin me një herë atë, në mënyrë që shpirti të vdekurit të rehabilitohej për sigurimin e të gjallëve. Tek grekët dhe romakët e lashtë ishte e fiksuar ideja e lidhjes së gjarprit me gjendjen e të vdekurit. Gjarpri shfaqet shpesh rreth varrezave, prandaj është supozuar të jetë edhe rimishërimi i shpirtit të vdekur. Prandaj, me kalimin e shekujve u kthye edhe në simbolin e vdekjes. Popujt e lashtë nuk ishin të bindur se të vdekurit ndaheshin plotësisht nga të gjallët. Ndërmjet dy botëve është menduar gjithmonë një bashkëveprim aktiv. Të lashtët besonin se të vdekurit jetonin në botën e nëndeshme dhe e konsideronin këtë vend si një kopje të botës së të gjallëve, duke menduar se dielli lindte në botën tjetër kur perëndonte në botën e mbi tokës. Më vonë u krijua ideja e botës së frikshme dhe të errët të skëterrës, sipas popujve të Mesopotamisë. Sipas romakëve, shpirti pushonte bashkë me trupin në varr, prandaj aty vendoseshin edhe orendi dhe mjetet të nevojshme për jetën në vazhdim. Vazhdimi i ekzistencës së shpirtit pas vdekjes është përmendur me ollësi. Grekët gjithashtu besonin në pavdekësinë e shpirtit. Në botën tjetër, shpirtrat bashkëekzistonin. Bota tjetër e nëndeshme ishte errët dhe e trishtueshme, dhe dielli nuk e ndriçonte kurrë. Shpirtrat ishin si hije dhe përshkrueshin si fantazma anemike që nuk mund të flistin apo të kënaqnin ndonjë dëshirë njerëzore. Në eposin e Odises, përshkruhet se vet Uliksi, kur vizitoi botën e nëndeshme, ju desh të jepte gjak për ushimin e fantazmave që ato të kishin mundësi të flisnin. Paraardhësit tan të lashtë kishin shumë frikë nga kthimi i ndonjë shpirti keqbërës dhe merrnin masa për qetësimin e tij. Kështu, varrimi kishte një qëllim të dyfisht, ruajtjen e të gjallëve nga shpirtrat e varrosur dhe sigurimin e qetësisë së këtyre shpirtrave në botën tjetër. Që të gjallët të mbroheshin nga të vdekurit, merreshin disa lloje masash gjatë ceremonisë smërtore, të gjitha me qëllimin që ta mbanin të vdekurin në varr. Para se i vdekurit të dilte nga shtëpia, të afërmit i vinin aty rrotull 3 herë, një praktikë e njohur kjo si rrethim. Gjatë largimit të trupit nga banesa, tregonin kujdes të veçantë që nëse masat e tjera dështonin, i vdekurit të mos ishte në gjendje të gjente rrugën për t'u kthyer përsëri në shtëpi. E nxirrnin prandaj me këmbët përpara dhe sy të lidhura që të mos shikonte se ku po shkonte. Duke u nisur nga fakti se vampiri kthehej gjithmonë për të sulmuar të afërmit dhe shpirti mund të kthehej nga i njëjti vend ngadalë, atëri vdekuri nuk tilte nga dera, por nga ndonjë dritare e shtëpisë. Në disa raste rrëzohej edhe një pjesë e murit, kalohej kufoma dhe pastaj gjithçka rregullohej. Kështu vampiri nuk mund të kthehej në shtëpi dhe të kërcënonte banorët e saj. Në vendin e varrimit merreshin dhe masa të tjera. Shpesh trupi varrose me fytyrë nga toka që të mos gjente daljen. Për të bllokuar trupin, disa fise primitive të Europës qendrore thyenin shtyllën kurrizore për të shmangur lëvizjen e të vdekurit apo pjesë të tjera të trupit. Sa varrose i vdekuri, mbi varr vendoseshin gurë që ai të mos hapej. Disa herë varrimi bëhej me ndonjë derdhje të përkohshme lumi, sepse uji ende sot konsiderohet si një pengesë rezultative për kalimin e fantazmës. Për të vdekurit me vetvrasje procedurat ndryshonin. Zakonisht këta njerëz varroseshin në udhkryqe, me zemrën të shpuar e me këmbët duar të thyera,
në këtë mënyrë të gjallët, mendoni se mbroheshin nga të vdekur që mohonin ligjet e natyrës dhe i jepnin fund vet jetës së tyre, një jetë që i takonte vetëm natyrës ta merrte. Përveç kësaj, të afërmit, duke u kthyer nga varrimi, e kishin zakon të zbraznin të gjitha enët me ujë para banesës, që të pengonin rikthimin e të vdekurit. Gjithashtu, edhe gjatë kohës që mbahej zi, të gjitha pasqyrat ktheheshin mbrapsht. Në vitet e lashtësisë, pasqyrimi konsiderohej si shpirt, nëse fantazmat e të vdekurit ndodhej diku afër, do të mund ta vizhte shpirtin që pasqyrohej dhe atë rigjalli duhej ta shoqëronte në botën tjetër. Pasqyra tregon gjithmonë të vërtetën dhe të mirën, si pasoj, asnjë vampir apo fantazm nuk mund të shfaqet në pasqyrë. Mendoje se të vdekurit kanë fuqi të mëdha, prandaj te këto mentalitete fshihet sidomos frika. Të vdekurit ama mund të bëjnë edhe mirë. Mirësia e tyre sjell prodhueshmëri, bollok, rreshje e tjerë, ndërsa zemërimi i tyre vdekje, sterilizmin e grave të tokës, fortuna, tërmete, eklipse, me një fjalë, thithjen e energjisë njerëzore. Vampiri konsiderohet si sinonimi i gjarprit, sepse edhe ai duket se është i pavdekshëm kur ndron lëkurën çdo vit. Mendohej se vampiri si dhe gjarpri ishin përgjegjës për fenomenet meteorologjike. A ekzistojnë vampirët? Nuk mund ta konsiderojmë këtë fenomen vetëm si mitologji. Interpretimet logjike janë më tepër shkencore, sociale dhe psikologjike, sesa mitologjike, dhe mendimi kolektiv i fisit të njerëzit për zakonet makabre të vampirëve ndoshta i dedikohet fenomeneve paralele psikologjike. Është fakt se në të shkuarën ashtu si dhe tani janë varrosur njerëz me vdekje klinike, të gjithë ata që kanë mundur të dalin nga varet e tyre të parakohshme përballeshin me frikë sepse quheshin si të kthyer. Një lloj tjetër vampiri është ai që thith energjinë shpirtërore nëpërmjet frikës duke u privuar njerëzve dëshirën për jetën. Megjithse njeriu u zhvillua nga ana intelektuale, mbeti rob i fantazmave të tij të errta, të cilat nuk arriti kurrë t'i shpjegoj me gjithë zhvillimin e madh teknologjik dhe shkencor. Vampiri, siç duket, përfaqëson njërin prej këtyre fantazive të rrënjosura thellë në ndërgjegjen tonë njerëzore, dhe frika e pashpjeguar fëminore ndjek njeriu edhe në pjesën tjetër të jetës së tij.